Situata dramatike me përmbytjet nga Durrësi në Vlorë, në Lezhë, në shumë qytete të tjera nuk është një tekë e motit, por është dëshmi e qartë se qeveria shqiptare ka dështuar për të menaxhuar situatën me përmbytjet. Është një dëshmi e qartë e mungesës së dorës së shtetit. Fatkeqësisht Shqipëria digjet në verë e përmbytet në dimër vetëm si rezultat i menaxhimit të kësaj situate, i parandalimit të kësaj situate. Emergjenca civile, infrastruktura e nevojshme, mbështetëse, ujitja dhe kullimi, marrja e masave që kjo të mos kthehet në një fenomen që duhet patjetër menaxhuar, po të parandalohet, janë jashtëzakonisht të nevojshme. Shikoni çfarë ndodh me buxhetin. Çdo vit buxheti për ujitjen dhe kullimin është pothuajse 1%, më pak se 1% i produktit të brendshëm bruto. Ndërkohë që buxheti për kontratat koncesionare, korruptive, të mos harrojmë që janë korruptive, është pothuajse sa 50% i produktit të brendshëm bruto. Kjo nuk është diçka e rastit që ndodh, po kjo është një vullnet politik për të mos u fokusuar, për të ngritur një sistem i cili fatkeqësisht nuk parandalon, po menaxhon rast pas rasti dhe për të mos u fokusuar tek nevojat e qytetarëve, shumicës qytetarëve. Në morinë e VKM-ve që kanë bërë, nuk është gjetur koha të bëjnë vendime të Këshillit të Ministrave për një ligj që është miratuar para 3 viteve. Ligji i emergjencave civile, edhe ndërkohë që flasim, nuk ka aktet nënligjore shoqëruese për ta zbatuar atë të plotë. Shqipëria ka nevojë për të ngritur një sistem parandalues, për ta menaxhuar këtë situatë me efektivitet, për të hartuar një strategji kombëtare për përmbytjet, por nga ana tjetër edhe për të angazhuar një buxhet të nevojshëm. Sot bizneset, jeta, familjet, edhe shtëpitë e qytetarëve janë mëshirë të fatit vetëm si rezultat i këtij menaxhimi.